Është tjetër natyrë Messi, po ta shikosh, është më, nuk është i drejtë për drejtë. Kurse Ronaldo dhe qesh dhe bërtet dhe shanë, është nga ta njerëzit, ku di unë, natyrë mezdetare më shumë. Sulqe. Por, Fatjon asnjëherë nuk i ka shënuar Shqipërisë, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Okay. Ka shënuar gjithë dynjës. Neve nuk psojmë gol nga Ronaldo. Thu se kena luajt 10 neshje me Portugalinë gjatë kohës. Si? A thu se kena luajt 10 neshje me Portugalinë? Sa kemi luajt neve? Po 2 neshje kemi luajt. 4 neshje ka luajt me Shqipërinë asnjë gol, s'është pak. 4 herë 90 sa bën minuta? 42. Po jo se bën 42. Jo se kemi fituar ne 3-6 gol shtesë. Ti fut gol shtesë aty. Vjet 300.